Agroni Gonja ka blerë tokë, ka blerë vilën, ka blerë dhe tokën, se po e shihja në Google Earth tani tokën e Gones. E, mirë, mirë, e ç'do qeshë e gjithë Shqipëria. Dakord, e ç'do qeshi. E kur të dalin ato të shkreta. Patjetër, patjetër, patjetër. A, kështu, gabim ka. Ore, gabim e kam unë, po njërin e çova, njërin, atë gjyshin e babain e Gones. Kur çova babain e Gones, Gonen nuk e kam asgjë, e kam pesha pupull. Kështu që do presish, sepse në Itali, Gonia shkon dhe ble edhe tokën, edhe vilën, edhe tokën. Ne duam të hymë BE, do blesh edhe vilën, edhe tokën. BE ato duhet ta shesish edhe tokën. Nuk. Dhe këtu pastaj qartësohet që ti je një gënjeshtar.